Ndërsa qeveria mbetet e vendosur për të zbatuar fiskalizimin, ekspertët kontabël, ata që janë në kontakt të drejtë për drejtë me biznesin, janë skeptik për ndikimin që do të ketë tek ulja e informalitetit. Fatura elektronike nuk është gjë tjetër veçse është një mjet, ose si themi është një lloj dokumenti që deri dihet ti ke shkrujtëtor, tash do ta shkruash me elektronik ose do t'i biesh kasës, do të dal fatura. Problemi është që sistemi fiskal ka nevojë për disa rregullime të tjera që për mendoj unë janë më të rëndësishme. Cila është, nenjëherë duhet që të heqim, që të luftojmë evazionin në Shqipëri. Më tepër se sa për projektin e lançuar nga qeveria, ekspertët rekomandojnë një sistem të integruar tatim me dogana, ku të bëhet zbardhja njëkohësishme të gjitha deklarimeve të biznesit. Ne duhet krijojmë atë trekëndshin që kemi thënë. Cili është trekëndshi? Trekëndshi është që ky sistem duhet të jetë i lidhur me doganën, duhet të jetë i lidhur me tatimet, duhet të jetë i lidhur dhe me kasën, domethënë me hallkën e fundit. Qeveria ka prezantuar fiskalizimin ose deklarimin online nëpërmjet një aplikacioni të të gjitha faturave si një formë për të ulur informalitetin. Deri më tani zyrtarisht nuk ka një shifër sa është masa e kësaj dukurie në Shqipëri, por edhe na e vetme disponueshme është ajo e Bankës Botërore për një nivel të informalitetit rreth 50%.